Presidente e Komisionit Europian, e dashur Ursula, sot ne ju presim përsëri në Tiranë. Unë e kam humbur numërimin e herve kur ju keni ardhur. Me siguri keni ardhur më shumë se të gjithë paraardhësit tuaj që nga fillimi i këtij shekulli. Dhe sot është një ditë shumë e veçantë dhe është një konferencë shtypi shumë e veçantë sepse e di shumë mirë përpara se sa t'ju dëgjoj që sot ju nuk do ta përsërisni fjalinë me të cilën keni mbyllur të gjitha konferencat e mëparshme të shtypit. Ne duam të fillojmë me Shqipërinë negociatat për anëtarësim. Sot kjo fjali i përket historisë, sepse sot keni ardhur në Shqipëri pasi tani më Shqipëria është ulur në tryezën e negociatave për anëtarësim dhe ka hapur grup kapitullin e parë të themeloreve, duke hyrë në një fazë të re. Në fazën kur, kur të vini për sëri, do të duhet të mbyllni konferencën e shtypit, duke thënë, ne duam anëtarësimin e Shqipërisë në bashkimin Evropian. Ne jemi shumë vendosur që t'ja dalim edhe në këtë, dhe si që e dini, skuadra jonë e negociatave ka treguar në Bruxelles që është në lartësinë e duhur për të përballur edhe me këtë sfidë të re. Ne e dim që është një sfidë që nuk shkon duke u bërë më e lehtë, shkon duke u bërë më e vështirë, sepse tani më bëhet fjalë për sër detyrash. Dhe nuk po them sa janë, që të mos tronditet askush që nuk e di procesin në përgjithësinë e vet, po janë mijëra. Dhe janë detyra të cilat duhet të përkthehen në ligje, në akte në ligjore, por edhe në prova të zbatimit të tyre. Nga ana tjetër, është një vizit e veçantë kjo edhe për faktin që sot, pas kësaj konference, ne së bashku do të përshëndesim studentët dhe pedagogët e kolegjit të Europës